Ue. Ku be ki gjithë të pytje, vlo? Shprast. I, s'kam. Cila është konga mai keqe ever, Shqipe? Ue. Nai kong që, a beden, të kujtohet që qush mare kam bo, këtë kong qush e knoj, edhe që këndot, alo? Ako? Ku be ki gjithë të pytje, vlo? Po mbin men që tash, a the mos lezën letër qka ka, tash, po, mire. Qka po mbin men, po ti bëj. Kong të keqe. Hajde, hajde. Shprast, i, s'kam, s'po mbin men. Mun, ndok, një, po nuk të thëmë se dhja e koma të drejt. E cila është konga mai mirë? Shqipe, ever. Shqipe dhe ever, s'ka besfart. Ka plat që më pëlqen, për shembol... Afrim roboti, a? Një api, tash, jos, po hina me sanet mija, sa për ashtos... Po jo, afrim roboti, është një perl. Po, veqë, tash edhe kongët, qa është e mire, vlerësoj ndryshe. Po, kisha mujtë për shembol me cilën dush kongët vaqës zelës, të mua rem qenës, folim për kongët mira. A për kongë, për rap, për kongë arktuse, për kongë pop, nuk kisha mujt me zgjedh ma të mirë në Shqip ever. Shqip Bim, ever. A po bëni pare prej muzikës? Vena. Vena, po, vena të borda, vena të kuqe? Po, për s'kishi mujt me rnu mus me bo. Pa, po ka pare të mira, po menoj, a pa qare duni me qele dhe një diçka dhe një biznis tjetër, nëj boteka, nëj furt, bukësa. Biznisin e qele se i ki bo paret. Dhe më thonë, kur ti bën paret prej muzikës, e qele biznisin. Po. A ki në rëmën ti me qele nëj biznis tonë? Edhe pak. Qfar biznisi do me qele? Ja, se kam kështu. A, s'ka premier për biznis. Sekret. Qka është e kështu? Pak rëndësi ka. Kur të qelit, ka lëzaj, vjen në premier. Në premier, e? A përshet në biznes në ka premier, o besë? I përshëtër tje, për ka lëzaj. Përshëtër. Në Pepina ka paku, ja? Peni o lëma se keni. Në pat në bashkë me të natu, ja u qita aty në jo ata neve. Qarime kemo, a edhe këto premierën e njitë, ma përshet. Bre, që ke re. E një valo në ma pëndë një premier të bimet. Bim, kështë ma i furti? Afrim roboti. Qaknërise. Unë do për korenti. Qaknërise. Për qaknërise. Kërë ka bo qaknërise, 18 vjetë shpis tina ka ndalë për shpis. Qaknërise ka pi qesh më neksa. Edhe kjo e mirë. E fort është, ma e fort e. Ma e fort am bot. Bim, cila është pagesa ma e vogël që e ke marë? Që e ke pranu? Me muzikë? Pa, jo me pitbulla me shti më përlas, e pitbulla me shti më përlas. Gjështë ka kom punu në, la. Cila është puna e dytë që e ke bo? Që është puna e dytë? Po që the gjithë shka... Po ja, kom njësë me 16-17 vjeqë, kamarjerë si këtë shqiptartë. Si krejt na. Ma sepi 17-ve me muzikë, kom punu për këthysë në këfarë, ma bëjshin... A den qa punën të isha kuzove, baj fjallë, që është me ban fjallë, po falë kë, falë ja ti, na ja u baj fjallë. Kom punu në Big Shirts në i zgjedhjeve, apo i thej në regullat ligjet ku pi qesin, posterat ose të cëje në në mikë. E ma se në apet me muzikë. Në abin në ndërko tanat pages, ama e vogël, s'pëdi me thonë me marka atër, është ma e madhe se me eurë, se atër e kom 500 marka rogën e këna pas. O, 5.000 eurë sëtë. He. A kështu, s'pëdi kështu veç në najsen simbolike që adhën që s'kom dasht, kom thonë ma para ta bëjë. Se s'kom qef me ma ullë qmimin as kur gjo për një pak rëndësi ka një person që e kom të dashton, edhin që, ta bëj kështu se vetë, po kom qef, jo se qef diçka simbolike.